radikal. Që si ka e mora vesh. Ky kejt është e merë vesh me këta punë. Ky eksperti që ngëndër. Ky kejt i ka të qartë. Tash në ke qitë në dhe zotë të rujtë. E mora vesh. Qa mora vesh, lavda? Qa din të i qa këva punë? Që ashtu, sa që ashtu të për. Ata i këtë të kurdista. Sa për dije për shkencë, kur dush. Po çështja është tek shpifjet, tek manipulimet dhe mashtrimet. Çto është çështja? Shiko, kur as na vedison e qil syt vos njëpa. Mirë po, Allah i tha pejgamberit sa kjo ka më ndodh. Njerëz kanë në shpif, mashtrues kanë pas. Fatawalla anhum. Ti mos marr me ata. Ti mos u tash. Sikurse e ke mbran. Ai ty një fjalë, ti aty një 10. Mos ja mos marr me ata. Vazhdo misionin tonë. Wallahi kjo është udhëzim i madh i pasur. Merru me punë mira. Mos u merr me ata. Ti për cilë gjendjen jap shpjegimet e dhura, po mos u merr me ata. Mos u merr me ata. Nga se ti nuk je i qortum. Pse këta nuk besojnë, pse këta mojnë të si e qortum. Për dhe zot ti e ke qunë në mesazhin që duhet. Ti e ke shpjegu të fen që duhet. Ai ke mbajt parimeve që duhet. Ai u ke bën njerëz të qartë me dije, me urtësi dhe maturi. Se kush është Zoti dhe obligimin e Allahut ai e ke bu. Po ja ke bu. Ti nuk qortor pse ata mohojnë. Pse përmend mbi vetë përgjegjësinë e mohimit të njerëzve. S'është kjo përgjegjësia jote, s'është kjo barë jotja. Po është vërtet që na duhet me marr sebepet. Me konë sa më të përgatitur, të dishëm, të organizuar, të urtë, të matur, gradual, krejt me konë. Ekziston gjithmonë edhe një faktet ato. Badjava është, dikush nuk do në vllaut. E nuk duhet gjithmonë me i kontestu mjetët tona për dikush s'beson. Se kjo është një fatkeqësi që na ka ndodhur, mes nuk e besojmë, hajtë t'i këshyrim, nështë e këna shtrëngu, nështë e këna shteru, nështë hajtë, po banë shtu me po gjithmonë me standarde shëretike. Nga njëre për shembull mosbesimi i njerëzve po na bën që na me i kontestu parimet tona. E po dëmtohet parimiteti në përpjekjen e udhëzimeve. Gabim është. Allah po ti nuk i qortuar përderisa ti ju ke përmbajtur fjalës fastaqim kama umirt. Rrin rrugë të Allahut që të ka mësuar Zoti. A ke nejt çu ka thonë Zoti? Po kum nejt. Që kjo është e jotja Allah. Ti aty ski presimo për këtë punë. Besojnë, s'besojnë, gjithë ka pasë s'ka besu, gjithë ka pasë kanë shpif, gjithë ka pasë kanë akuzu. Pse ti merr përsipër këtë gale e me rishtiku parimet e tua kur ato janë saktë, të vërteta, e nduhura. E ka një kufi. S'beson Allah. Vazhdo ti me parimet tua. Andaj Allah tha, ti shmangu nga ata, mos u merr me ata. Ti nuk qortosh, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Vazhdo me shpërnda dijen, vazhdo me ligjërata, vazhdo me mësime, vazhdo me thirrje, vazhdo me aktivitete, vazhdo me përkujtim të vazhdueshëm, ti vazhdo. Tek fundit nga gjithë kjo përfitojnë besimtarët. Kjo është e mjaftueshme.